إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Të nderuar besimtarë, në një zinxhir hutbesh të kaluar ne kemi folur për rëndësinë e tauhidit, njësimit të Allahut subhanahu wa taala. Dhe kemi treguar që thelbi i fesë islame është ta njësosh Allahun e madhëruar në adhurim, adhurimet e tua të dedikosh vetëm atij dhe të besosh për të atë që i takon vetëm atij, të besosh që cilësitë dhe emrat e tij janë të posaçme vetëm për të dhe nuk e shoqëron atë në to askush. Kjo është një pjesë e tauhidit, të cilin duhet ta realizojë çdo person që të shpëtojë tek Allahu i madhëruar, sepse Allahu subhanahu wa taala në botën tjetër e ka premtuar xhenetin për ata të cilët e njësojnë Allahun dhe nuk i bëjnë atij shok. Dhe ka kërcënuar ata të cilët i bëjnë Allahut shok me një prej llojeve të shokvënies ose të shirku, siç quhen ndryshe. I ka kërcënuar ata në këtë botë me ndëshkim dhe në botën tjetër me zjarrin e xhenemit të përhershëm. Për këtë arsye, duhet që njeriu të njohë parimet e fesë islame dhe të njohë ç'është tauhidi, dhe cilat janë detajet e tij, dhe të njohë ç'është shirku, dhe cilat janë detajet e tij, dhe origjina nga ka ardhur shirku. Kush është shkaku që i ka çuar njerëzin në shirk, që të ruhet prej shirkut dhe ta zbatojë tauhidin edhe ta besojë atë edhe më ancaj të fitojë tek Allahu subhanahu wa taala. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith, të cilin e kanë saktësuar disa dietarë. Ka thënë, kërkimi i dijes është farz për çdo besimtar. Është detyrë për çdo besimtar kërkimi i dijes. Dhe dija e cila është detyrë për çdo besimtar, të cilën e tregon profeti sallallahu alaihi wasallam këtu, së pari është njohja e besimit të vërtetë, të pastër, të kulluar, që është besimi islam, besimi i tauhidit. Dhe gjëja e parë që duhet të njohë njeriu është e kundërta e tauhidit, shirku dhe llojet e tij, që të ruhet prej tij, dhe me anë të kësaj, dhe vetëm me anë të kësaj, ai mund të realizojë fitoren e tij tek Allahu subhanahu wa taala. Kemi treguar disa lloje të shirkut në temat e kaluara. Ndërsa sot do flasim me lejen e Allahut subhanahu wa taala shkurtimisht për shkakun i cili i çoi njerëzit që të bëjnë shokvënie Allahu subhanahu wa taala dhe ta adhurojnë gjëra të tjera përveç tij. Kanë treguar dietarët që shkaku ose një prej shkaqeve kryesore që i ka çuar njerëzit në idhujtari, në shirk, që t'i bëjnë Allahu shok, është tejkalimi në vlerësimin ndaj disa njerëzve. Tejkalimi në vlerësimin ndaj disa njerëzve. Domethënë, fillon njeriu dhe i vlerëson disa njerëz, dhe ngre vlerësimin e tyre deri në atë grad që i takon vetëm Zotit të botrave. Ky lloj vlerësimi i tepruar, ky është shkaku kryesor dhe një prej shkaqeve më të mëdha që i ka çuar njerëzit që ata të bëjnë shok Allahu subhanahu wa taala. Sepse duke e vlerësuar njëri më shumë se ç'duhet vlerësuar në të vërtetë, kjo e ngre atë në një grad më të lartë se ç'është ai në të vërtetë, dhe kjo është ajo që tregohet në argumentet fetare. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Ya ayyuhalladhina amanu ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum
O ju që ndiqni librat, ka për qëllim domethënë xifut dhe krishterët që kanë pas ndjekur librat e mparshëm përpara se të vijë Kur'ani. Mos e teproni në fen tuaj. E thotë gjë Allahu i madhëruar sepse ata kanë tepruar në fen e tyre. Xifutët thanë Uzeri është biri i Allahut, i dedikuar Allahut bir. Në kohë që Allah subhanahu wa taala nuk ka grua dhe as fëmijë. Lem yelid wa lam yulad, nuk është i lindur për askujt dhe nuk ka lindur askënd. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Edhe askush nuk është i barabartë me ta. Xifutët pretenduan që Allahu ka bir. Pse? E pan Uzerin që ishte një i devotshëm, njëri i mirë, adhurues, edhe kjo gjë i bëri që ta ngreni një grad më të madhe se ç'është ai në të vërtetë. E ngritën mbi gradën e njeriu, mbi gradën njerëzore. Të njëjtën gjë bën edhe krishterët me Isa alayhis salatu wassalam, e ngritën atë në gradën e Zotit dhe e bën atë bir të Zotit, madje thanë është vetë Zoti, madje adhurimet dhe lutjet ja dedikohen atij dhe jo Zotit të botrave. Prandaj dhe Allahu më dhuar thotë la taghlu fi dinikum, mos e teproni fen tuaj. Domethënë mos e teproni në lidhje me njerëzit. Ky është teprim në vlerësimin ndaj njerëzve. Edhe pikërisht te Isa alayhis salatu wassalam, njerëzit kur erdhi ai u ndan dy grupe. Me ardhen e Isa alayhis salatu wassalam u sprovuan njerëzit. Disa prej tyre e besuan, këta ishin besimtarë të vërtetë, dhe përveç këtyre kush e teproi dhe doli nga feja e vërtetë u ndan dy grupe. Grupi i parë ishin xifutët, të cilët pretenduan që Isa alayhis salatu wassalam është fëmijë i moraliteti. Edhe nuk është çuditshme për tyre sepse ata kanë akuzuar dhe profetë të tjerë me akuza shumë të rënda, dhe kjo është vetëm se akuzë e rradhës. Kurse krishterët e tepruan dhe te kaluan kufirin, thanë të kundërtën, tha jo vetëm që nuk është i moraliteti, vetëm që është i pastër, por ai është Zot. Edhe ngritën edhe nga në Zotit. Në një kohë që shpëtuan prej këtyre dy kurtheve besimtarë të vërtetë të cilët besuan që Isa alayhis salatu wassalam është profeti i Allahut, ai është njeri në gradën njerëzore, ai ka lindur dhe siç ka lindur dhe do vdesë kur të vi koha që ka caktuar Allahu për të, por ai ngelet njeri dhe nuk shkon në gradën hyjnore, sepse Allahu i madhëruar nuk ka shok, nuk ka rival, nuk ka fëmijë, nuk ka grua, nuk i takon Allahu subhanahu wa taala, është i vetëm dhe një. Kush i shoqëron atij diçka tjetër, ai ka humbur dhe ka humbur ahiretin e tij tek Allahu subhanahu wa taala. Kështu thot Allahu subhanahu wa taala, pastaj vazhdon thotë wala taqulu ala Allah illa al-haq. Mos thoni për Allahu vetëm sa të që është vërtet. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatu alqaha ila Maryam. Thotë Mesihu biri i Mariamës është vetëm se i dërguari i Allahut, do nuk është Zot, është i dërguari i Allahut. Kjo tregon që popujt e mëparshëm kanë tepruar dhe Allahu më dhuar na e tregon neve teprimin e tyre që ne të ruhemi mos bijmë në të njëjtin teprim siç kanë bërë ata. Gjithashtu transmetohet te Buhariu nga Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Ka dhënë një shpjegim në Abbasin në lidhje me ajetin që ndodhi në surën Nuh. Ajeti thotë: "Wa qalu la tadhurunna alihatakum wa la tadhurunna wadda wa la su'a wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra." Tregon Allahu më dhuar në surën Nuh për popullin e Nuhut alayhi salatu wassalam që ata adhuruan idhujt. Than mos i lini idhujt tuaj, mos e lini waddan, su'an, yaghuthan, ya'uqan dhe nasran. Këta ishin 5 idhuj që i adhuronin ata. Tregon Ibn Abbas se çka kishin qenë këta idhuj në të vërtetë. Thotë, këto emra, domethënë Wad, Su'a, Yaghuth, Ya'uq dhe Nasr, këto ishin 5 emra, ishin emrat e 5 njerëzve të devotshëm që kanë qenë njerëz të mirë, që kanë qenë popullin e Nuhut. Kur këta vdiqën, shejtani i tha pas arzës të tyre, bëni disa statuja atyre tek vendet ku ata rrinin dhe adhuronin Allahun. Edhe sa herë ti shikoni të statujet, kujtoni adhurimin e tyre dhe kjo t'ju bëj ju të jeni më të lidhur me Allahun e Madhëruar. Dhe ata i bën këto statuja dhe rrinin pranë tyre, derisa kur vdiq ky brez i bën këto statuja, u tha shejtani brez më pas, ata që i bën këto statuja, i bën për t'i adhuruar, për ne adhurojnë ato. Edhe i adhuruan ato përveç Allahut subhanahu wa taala. Kështu hyri shiku tek njerëzit. Nga madhërimi i njerëzve, ngritja e tyre në një grad më të lartë se çu takon atyre, shkuan deri në të lloj pike që ata do të adhuruan diçka tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye dhe profeti sallallahu alaihi wasallam u thot shokëve të tij: "La tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam." Thot mos më lavdëroni mua duke e tepruar, siç e lavdëronin me teprim krishterët birin e Mariamës.
Krishterët e lavdëruan Isa alayhi salatu wasalam aq shumë derisa ngritën nga Zoti dhe bën Zot. Edhe profeti sallallahu alaihi wasallam nga që kishte frikë për umetin e tij se mos bëjë të njëjtën gjë, prandaj dhe i paralajmëroi. Duke ditur që profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar vetë që një pjesë e umetit islam do ndjekë rrugën e tyre. Gjithashtu profeti sallallahu alaihi wasallam kur ishte në momentin e fundit të jetës ka thënë: "I mallkoft Allahu që i futet të krishterët. I bën varrat e profetëve të tyre vende falje." E thoshte të gjë profeti sallallahu alaihi wasallam nga frika se mos njerëz kur të vdesi profeti sallallahu alaihi wasallam, nga frika se mos do ta bëjnë edhe varrin e tij vend falje dhe ti luten atij përveç Allahut. Prandaj thoshte I mallkoft Allahu ata që kanë bërë këtë gjë, që futet krishterët, për treguar që kush e bën si punë e tyre, ai do të I mallkuar si punë e tyre. Dhe kjo tregon që te kalimi në vlerësim ndaj njerëzve nuk lejohet, sepse adhurimi I takon vetëm Allahut subhanahu wa taala, edhe kush I dedikon ti kujt përveç Allahut diçka që I takon vetëm Allahut, ai e ka tepruar, I ka tejkaluar kufit dhe është larguar nga njësimi I Allahut, pa të cilën njeriu nuk shpëton tek Allahu I madhëruar. Gjithashtu dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Iyakumul ghulu, fa inma ahlaka man kana qablakumul ghulu." Thotë ruhuni prej teprimit, sepse teprimi ka shkatëruar ata që kanë qenë përpara jush. I vlerësuan njerëzit e tyre, ai vlerësuan derisa në vlerësimin e tyre të tepruar, ata I quan vetët e tyre deri në idhujtari, I bën ata ortak me Zotin e botrave. Gjithashtu transmetohet nga Ibn Mesudi, hadithin transmeton nga Muslimi, se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Halakal mutanatti'un", u shkatëruan ata që teprojnë. Domethënë kush e tepron në fenë e tij dhe I tejkalon kufit që ka vendosur Allahu I madhëruar, ai është I humbur nga e vërteta në këtë botë dhe I dëmtuar dhe I ndëshkuar dhe I dënuar ditën e gjykimit përpara Allahut subhanuhu teala. Edhe shkaku I këtyre teprimeve kush është? Është tejkalimi në vlerësim të njerëzve. Kur njeriu fillon dhe beson për dikë që ai është I pagabushëm. Është I pagabushëm. Kur beson që ky person ka vlera të cilat I takojnë vetëm Zotit të botrave. Kur fillon e ngrehet në grad më të lartë dhe I jep atij disa cilësi të Zotit të botrave, ky e ka tepruar. Siç bëjnë sot grupe muslimanësh, të cilët e lavdërojnë profetin sallallahu alaihi wasallam. Derisa kanë shkruar disa grupe të tyre deri në pikë sa I luten profetit sallallahu alaihi wasallam përveç Allahut më dhëruar. Dhe kjo është tamam ajo që ka ndaluar vetë profeti sallallahu alaihi wasallam dhe ajo që na ka ndaluar Allahu në Kur'an. Lutja I takon vetëm Zotit të botrave. Kur ti ngresh duart lart, domethënë synosh vetëm Allahu subhanahu wa taala, vetëm atij I drejtohesh, vetëm ai Zoti I botrave dhe vetëm ai ka fuqi të largojë çdo të keq që të jap Zot mirë. Dhe kur njeriu këtë dua ja drejton dikujt, kushdo qoftë ky dhe profeti sallallahu alaihi wasallam, ai në të vërtetë hakun e Allahut ja ka dhënë krijesave dhe I ka bërë shok Allahut një krijesë dhe e ka mohuar Kur'anin, të cilin e ka zbritur Allahu mbi profetin sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye duhet që njeriu të rregohet I kujdesshëm dhe ky është shkaku edhe për këtë arsye që njerëzit mos e tejkalojnë kufirin. Allahu subhanahu wa taala ka vendosur shumë ligje në Islam që njerëzit të ruhen me anë të këtyre ligjeve duke zbatuar ato dhe mos e tejkalojnë kufirin. Prandaj dhe profeti sallallahu alaihi wasallam thotë mos e teproni lavdërimin tim. Edhe sot ka për muslimanëve që I festojnë profetit sallallahu alaihi wasallam ditëlindjen, në një kohë që ai vetë ka festuar, as shokët e tij s'e kanë festuar, dhe gjatë këtij festimi ata thonë gjëra për profetin sallallahu alaihi wasallam të cilët takojnë vetëm Allahut mëdhëruar, dhe kjo është pjesë e teprimit në të cilin ata kanë rënë, dhe ka për tyre që thonë për profetin sallallahu alaihi wasallam, thonë: "Wa min ilmika ilmu al-lawhi wal-qalami", po prej dijes tënde është dija e Lauhi Mahfudh, domthonë dija e gajbit. Domthonë kanë pretenduar që profeti sallallahu alaihi wasallam di çka ka Lauhi Mahfudh. Çfarë ndodh në pllakën e rujt që është shkruar çdo gjë që do ndodhë ditën e gjykimit, I di ka profeti sallallahu alaihi wasallam sipas tyre. O min judike ad-dunya wa darratuha. Po dhe prej bujarisë tënde do thotë I dërguar është dynjaja edhe shoqja e saj që është ahireti. Domethënë gjithë dynja dhe ahireti që nga prej bujarisë së profetit sallallahu alaihi wasallam, ky vallahi është teprim dhe kush bie në teprime të tilla ai ka tejkaluar kufit. Edhe ky është tamam tejkalimi për cilin ka folur profeti sallallahu alaihi wasallam, për cilin duhet të ruhet njeriu nëse dëshiron që të shkojë tek Allahu subhanahu wa taala. Allahu na ruaj prej çdo tejkalimi kufish. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ma ba'd.
njeriu i cili të kalon kufit, ai patjetër që do bëhet kontradiktor në atë që pretendon. Po ta shikosh me vëmendje në besimet e njerëzve, në veprimet e tyre, kush i të kalon kufit, ai patjetër që do bëhet kontradiktor. Do pohoj diçka që nuk duhet pohuar, edhe do mohoj diçka që nuk duhet mohuar. Dhe do pohoj diçka e cila është më e vogël, e do mohoj diçka që është më e madhe se ajo që pohoj. E gjithë kjo nga te kalimi i kufive. Dhe nuk ka mundësi që njeriu të jetë kontradiktor nëse ai është në rrugën e vërtetë. Kontradiktë që ekziston mes njeriu në veprimet dhe fjalët e tij tregojnë që ai nuk është në të vërtetën. Shembull për kontradiktat, kur njeriu të kalon kufit është ajo që ka treguar Ibn Qayyim në librin e vet Ighathul Lahfan, thotë çifutët e bën haram shfuqizimin e ligjeve për Allahun e madhëruar. Pretenduan ata me logjikën e tyre që Allahu nuk i lejohet, logjikën e tyre të dobët që Allahu nuk i lejohet të shfuqizojë ligjet që ka vendosur përpara. Kjo është me logjikën e tyre të dobët i pasur inshallah për asaj që pretendojnë ata. Ndërkohë që ata janë ndaluar në Allahut me pretendimin e tyre, që s'ka drejt kush ndërhyjë te kufit e Allahut, ata ja lejuan ndryshimin e ligjeve dietarëve të tyre. Kështu që dietarët e tyre i ndryshojnë ligjet, bënin haram atë që ka bërë Allahu halal dhe bënin halal atë që ka bërë Allahu haram. Dhe këtë që ka përmendur Allahu në Kur'an, edhe ata i ndoqën në këtë lloj gjëje. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Po Allahu më dhuar për çifutët për krishterët i bën dietarët e tyre dhe murxhët e tyre zotar përveç Allahut. Thot Adi ibn Hatim, i thot profetit sallallahu alajhi wasallam, se Adi ka qenë krishter diku, kur hyn në Islam, i thot profetit sallallahu alajhi wasallam, "O i dërguar Allahut, ne nuk i bëmë zotar ata, nuk i kemi adhuruar." I thot profetit sallallahu alajhi wasallam, "A u banin halalin haram dhe haramin halal dhe ju bindesh aty në to?" Tha po. Tha, "Ky është adhurimi." Kështu që këta çifutët kur erdhi çështja tek Allahu Zoti i botrave që ka dorë dhe ka, domthonë, është drejta e tij të vendosë ligje dhe i vendosë me urtësinë e tij si dëshiroj. Ata thonë jo, nuk ka drejt. Kurse dietarët e tyre që janë krijesa, që lindin dhe vdesin, një njerëz mangë si punë e tyre, aty u dhon të drejtë për ndryshuar ligjet. Kjo është kontradiktë e njeriu. E tepruan tek njerëzit dhe i ngritën njerëz në një lloj grade të tillë që kanë të drejtë vendosin ligje dhe heqin ligje, kurse Zoti i botrave i cili ka përsosur çdo gjë, ka përsosur njeriu, qi, tokën, yjet, diellin, malet, çdo gjë dhe e ka sistemuar në formë më perfekte që tregon për dijen e tij të plot, fuqinë e tij të plot, urtësinë e tij të plot. Ati ja hoqën drejtën për të vendosur ligje. Çifutët, edhe të njëjtën gjë bën sot njerëzit. Sot të drejtën për vendosur ligje u japet disa njerëzve që ata sikur të jenë njerëzit më të mirë në botë, ata ngelen njerëz të mangët në logjik, ndërkohë që Zoti i botrave, i cili ka krijuar çdo gjë, ka përsosur çdo gjë hecën vetëm me dijen dhe urtësinë e tij. Dhe do shkatërrohet kur do vetëm ai. Vetëm njeriu në vetveten e tij është një çudi e vërtetë që mjekët s'e kanë zbuluar dot. Që tregon për urtësinë e madhe të Allahut, këta ja hoqën drejtën Allahut për vendosur ligjin tokë, e tha nuk ka drejt Zoti të vendosë ligjin tokën e tij, dhe ja dhanë të lloj drejtë njerëzve, kështu që këta i ngritën njerëz në gradën e Zotit, dhe Zotin e mohuan fare në këtë lloj forme. Kjo është kontradikta e njerëzve të cilët teprojnë dhe te kalojnë kufit. Kurse mushrikët, e çuditshme mushrikëve. Dhe këtë shikojë të lëndë mushrikët sot. Mushrikët nuk e pranuan thirrjen e profetit sallallahu alajhi wasallam dhe të gjithë profetëve, se thoshin Allahu i madhur nuk do të dërgojë njerëz si ne, do të dërgojë melajke. Doni që Allah të dërgojë engjëjt për të pranuar të vërtetën, thotë. Nuk do të dërgojë njerëz. Dhe çfarë bën? Nuk e pranuan se këta janë njerëz. Pastaj shkuan, nuk pranuan profetin që është lajmëtar i Zotit, nuk e pranuan sepse ishte njeri. Dhe në anën tjetër, vetë Zotin pranuan që ta kenë gur edhe dru. Vetë Zotin e tyre pranuan që ta kenë gur edhe dru. Të njëjtën gjë bëjnë sot dhe këta mushrikët e sotëm, kur ti i thua besoj Kur'anin se është i vërtetë, besoj botën tjetër, se ka treguar Kur'ani, dhe faktet e Kur'anit të qarta, kush i lexon i kupton. Thonë ata kush ka qenë ande dhe është kthyer, në një kohë që kur vjen çështja për fallet e fallxhorëve, ata i besojnë edhe pse nuk kanë fakte që ata janë të vërteta, edhe horoskopi e tjerë më radhë besojnë edhe pse e dinë që ata janë pralla. Dhe nuk kërkon njëri për tyre fakte për besimin e tyre, edhe pse janë pralla. Kështu që prallat ata i besojnë pa fakte, kurse të vërtetën edhe me fakte nuk e besojnë. Kjo tregon se si te kalojnë ata kufi. Disa njerëz i ngren në grad hyjnore, edhe pse janë gënjeshtar dhe mashtruesa, si fallxhorët,
Kurse njerëzit më të vërtet që janë profetët i përgjigjëstrojnë dhe nuk i besojnë ata. Kurse krishterët, çudi e tyre çudi. Krishterët shkuan deri në lloj gradi që për peshkopët e tyre, për priftinjtë e tyre, për murgjit e tyre nuk e pranuan që të thush për ta që ata janë martuar dhe kanë fëmijë. Domethënë, për ta një person i cili martohet dhe ka fëmijë, nuk quhet më njeri i fesë. Nuk quhet më njeri i fesë. Ndërkohë që ata i pastronin parinë e fesë tyre prej fëmijëve dhe prej grave, ata i dedikuan Zotit fëmijë dhe grua. Allahu akbar. Kur shkon tek kalimi i kufive të njeriu. E te kalon kufin tek njeriu dhe ngren një grad që i takon vetëm Zotit botrave, edhe e ul Zotin e botrave dhe e bën atë sipas tyre më të keq se njeri. I pasur është Allahu për asaj që mbeshin ata. Kështu shkon njeriu kur i te kalon kufit, ai patjetër do bëhet kontradiktor, do bëhet qesharak. Dhe llogarit, aq qesharak janë bërë krishterët në historikun e njerëzimit. Ai sa thot Ibn Qayyim el-Jauzi, i cili ka vdekur para 700 e kusur vjetësh, thot ummeti krishterë, populli krishterë thot, ka thënë një person thot që ata i thot e kanë turpruar gjithë llojin njerëzor. Me akidën e tyre të çuditshme kontradiktore e kanë turpruar gjithë llojin njerëzor thot. Se kanë sjell një lloj akide, lloj besimi i cili domosdoshmë është turp kush e dëgjon sepse është jashtë çdo lloj logjike njerëzore. Ata thonë edhe një bazë me një. Kjo është akide e tyre. Ton? Për këtë arsye pastaj nuk është çudi që të dalin filozofët dhe të dalin shkencëtarët e ta hedhin poshtë gjithë krishterizmin, sepse normalisht kur thon një dhe një bazë me një, këtë se pranon njeriu më i thjesht e më ta pranon ata që pretendojnë se janë shkencëtar. Të njëjtën gjë bën edhe grupe të tjera, siç janë xehniet. Ata pretenduan, domethënë kontradiktë e tyre, pretenduan se po e pastrojnë Allahun e mëdhëruar nga emeta, e thanë që Allahu nuk është mbi univers, mbi çdo gjë, edhe pastaj thanë e themi këtë gjë se kemi hall mos kufizohet në kufit, edhe pastaj thanë që Allahu është kudo, edhe pranuan që ta vendosin Allahun e mëdhëruar sipas pretendimit të tyre edhe në vendet më të këqija, lutë Allahun e mëdhëruar na ruaj nga çdo humbje. I pasur është Allahu për asaj që ndeshin ata, lutë Allahun e mëdhëruar na largojë nga çdo teprim, nga çdo tejkalim dhe së fundi, shejtani ka dy synime tek njeriu. Nëse arrin njëri prej tyre nuk shqetësohet. Rruga e vërtetë është e mezit, është mezi, mesatarja. Dhe mesatarja është ajo që ka ligjëruar Allahu dhe i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam. Edhe shejtani synoi ta nxjerrë një nga mesatarja. Prandaj shikon nga anon njeriu, nëse njeriu anon nga teprimi, te kalon kufit nga teprimi, e nxit për të tepruar. Nëse shikojnë që anon nga lehtësimi, e nxit për të lehtësuar. E rëndësishme është ta nxjerrë nga mesatarja. Edhe nuk ka problem se ku e çon, nëse e çon teprim është i kënaqur, nëse e çon lehtësim është i kënaqur. E rëndësishme është të nxjerrë nga rruga e vërtetë, dhe rruga e vërtetë është ajo që ka ligjëruar Allahu subhanahu wa taala dhe profeti i tij sallallahu alaihi wasallam. Kush largohet prej saj humb, kudo që të shkojë ndash teprim, ndash lehtësim dhe nuk justifikon atë humbja e tij dhe ndjekja e Paris edhe të tjerë